Zëvendës kryeministri Besnik Tahiri dhe krye diplomatja Meliza Haradinaj Stubla kanë qëndruar për vizitë zyrtare në Kroaci. Zëvendës kryeministri Tahiri në emër të qeverisë ka kërkuar nga kryeministri Andrea Plenkoviq që të mbështesë Kosovën në aspiratat e saj drejt BE-s, forcimin e bashkëpunimit ekonomik si dhe reformat në administratë shtetërore. U zotova se jemi gati që të ngremë nivelin më të lartë komunikimit ndërqeveritar në mes të dyja vendeve edhe pse pandemia e ka goditur rënd këtë aspekt të bashkëpunimit, ka deklaruar Tahiri. Ndërsa kryeministri kroat ka teksuar se me zëvendës kryeministrin Tahiri ka folur për situatën në rajon, forcimin e bashkëpunimit ekonomik Kroaci-Kosovë dhe mbështetjen në rrugën europiane dhe luftimin e mëtejshëm kundër COVID-19.